Ndrojmë tani temë. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian mbështesin vijimin e përpjekjeve të Ballkanit Perëndimor për ta forcuar integrimin gjithëpërfshirës rajonal. Qeveria e Kosovës deklaron se kontribon në jetësimin e integrimit gjithëpërfshirës rajonal, marrëveshje që trajtojnë në mënyrë të barabartë të gjitha shtetet. Shtetet e Bashkuara mbështesin përpjekjet në Ballkanin Perëndimor për të thelluar integrimin gjithëpërfshirës rajonal pas të rregullave dhe standardeve të BE-s. Ky qëndrimi i Departamentit Amerikan të Shtetit doli përmes një zëdhënësi që i tha zërit të Amerikës se është me rëndësi esenciale tërheqja e investimeve dhe rritja ekonomike për krijimin e një tregu të përbashkët rajonal që garanton lëvizjen e lirë të njerëzve, mallrave dhe shërbimeve. Duke komentuar qëndrimin e Shteteve të Bashkuara ndaj nismës Ballkani hapur, zëdhënësi i Departamentit Amerikan u ka bërë thirrje udhëhecësve në rajon që të përpiqen për reduktimin e pengesave tregtare, rritjen e konkurrencës ekonomike dhe ndërtimin e ekonomive të integruara në shërbim të qytetarëve të tyre. Edhe nga Bashkimi Evropian kanë folur për këtë çështje. Në një përgjigje për RTK-n, zyrtar për media të BE-s thanë se mirëpresin angazhimet e liderëve në bashkëpunimin rajonal e thelbësore sipas tyre është gjithëpërfshirja. Ne mirëpresim angazhimet të udhëhecësve për bashkëpunimin rajonal, një element thelbësor i perspektivës evropiane të Ballkanit Perëndimor dhe një pjesë integrale procesit të stabilizim asocimit. Ne e kuptojmë dëshirën për të ecur përpara. Në të njëjtën kohë, një proces që e përfshin gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor është thelbësor. Në këtë kontekst është e rëndësishme që rajoni të përparojë në krijimin e një tregu të përbashkët rajonal, një angazhim politik i marrë nga 6 udhëhecësit e rajonit në samitin e Sofjes, vjeshtën e kaluar thuhet ndër të tjera në përgjigje nga Ana Pisonero. Tutje thuhet se BE-ja po krijon mundësi të rëndësishme investimi në rajon nëpërmjet planit ekonomik dhe atij të investimeve dhe i takon rajonit të përdorë ato mirë duke shfrytzuar potencialin e tij të plot ekonomik dhe duke ngritur një treg të përbashkët rajonal bazuar në rregullat e BE-s. RTK ka pyetur qeverinë e Kosovës rreth këtyre qëndrimeve të shprehura nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Zëdhënësi për parim kryeziu tha për televizionin se qeveria shpreh mbështetje për procesin e Berlinit, kurse për tregun e përbashkët rajonal po jep kontributin e saj që të jetësohen marrëveshjet të cilat trajtojnë në mënyrë të barabartë të gjitha shtetet pjesëmarrëse, ku qytetarët janë përfitues përfundimtar dhe që ndihmojnë në avancimin e agjendës evropiane.